Moderatori nga Kosova Meriton Mjekiçi është një nga personazhet më të përfolura në shtëpinë e Big Brother VIP pas afrimitetit me gazetarin Nisa Golli. Dyshja janë parë më të afërt se kurdit të fundit kundër të tjera mbrëmjen e së shtunës, shkëmbyen dhe puthin e tyre të parë në buzë. Në klipin prezantues të tij, Meritoni përveç karrierës dhe karakterit të tij theksoi se është edhe baba i një djali, i cili e ka mbajtur larg vëmendjes së mediave dhe raportin me të. Rreth kësaj deklarate ka reaguar dhe ish partneri i tij, që është dhe mamaja e djalit në një rrëfim të gjatë në Insta Story, ku thekson se Meritoni nuk i ka dhënë djalit as mbështetje monetare as atërore, pasi nuk janë takuar kurrë. Pas së gjithave desha të bëjë një seri rreth çështjes lidhur me Meriton Mjekiçin. Njëkohësisht babai i djalit tonë, të cilën mund ta quaj papa biologjik, e përdori këtë term pasi që Meritoni asnjëherë nuk e ka takuar djalin e tij live, shkruan ajo. Ndërkohë një kërcim mes Meritonit dhe Rikes duket se ka bërë xheloze Nisën, e cila kohët e fundit është afruar së tepër me moderatoren. Kjo e fundit një debat me Meritonin, ka kërkuar atij llogarit se ka bërë këtë veprim. Moderatori e pyet vazhdimisht nëse është bërë xheloze, ndërsa Nisa i thotë se atë vajzë nuk e llogarit fare. Unë ti të dukem në krevat, ti për respekt figurës time nuk duhet të bësh ato skena, po iku bërë ti me kërcimet e tua sensuale, i drejtoi ti Nisa. Heidi Baci ditën e djeshme teksa bisedonte me Ledionën ka treguar se ajo që ndjen për Romeo nuk është e njëjta gjë me atë që kishte për Fatjon Kuqarin. Banorja tha se me këtë të fundit ka bërë gjërat e qarta gjatë primit, pasi ajo që ndodhi me syre ishte thjesht ngacmime dhe asgjë më shumë. Unë kisha një lloj simpatie, janë 10 ditë se çfarë lloj gjëje mund të ishte. Ngacmime dhe gjëra mund të ndodhin se ne jemi të rinj, unë e bëra shumë të qartë dje. U sqarua me Fatjonin, gjërat e bukura njerëzit e duan. Gjërat e sinqerta i duan kështu që janë rregull, shpreh Heidi. Kujtojmë shumë mbrëmjen e djeshme Romeo, shpreh që ka një simpati për Heidin. Po thoja që për Heidin unë kam një simpati, është vajzë simpatike që më jep energji të mira. Mua kjo vajzë më jep energji o vëlla dhe kaq. Ta e ndër kaq. Njëjtën gjë ndjen edhe konkurrentja. Unë jam në të njëjtin nivel, më jep energji pozitive dhe dua të them një gjë që po e shijoj shumë dhe jam për shefin tim. I pyetur se si i priti familja e Heidit të tilla deklarata, Daja Heidit tha në fan club se si çdo baba tjetër dhe për atë asnjë nuk është aq i mirë për vajzën e vet. Nga ana tjetër Ronaldo Sharka e ka pritur me batutë se kjo do të thotë se babai i Heidit e ka pranuar Romeon si dhëndër. Babai i Heidit do të donte që si çdo baba tjetër dhe për atë asnjë nuk është aq i mirë sa vajza e vet. Ndërsa motra ka pritur me të qeshur, u shpreh Daja Heidit teksa Ronaldo sërishtoi, kjo do të thotë se babai i Heidit e ka pranuar Romeon si dhëndër.